Mendoj se gjithë secili prej nesh mund të dëshmojë për faktin që në një pikë të jetës sonë, ose ndoshta ju jeni duke kaluar një situatë tani, ku ndiheni të mposhtur, të dekurajuar, dhe ndoshta të pashpres e të dëshpëruar. Kam mëkatuar për te i faljes së Perëndisë. Është shumë vonë për mua. I kam prishur fare punët dhe është shumë vonë për mua. Shumë vonë për të restauruar atë marrëdhënie të thyer, apo është shumë vonë për të kërkuar falje, apo është shumë vonë për të falur dikë. Është shumë vonë për të përdorur fuqishëm nga Perëndia për të sjellë një ndryshim në botë. Është shumë vonë për të realizuar gjëra të mëdha e të fuqishme për Perëndin. Është thjesht shumë vonë për mua. Ju e njihni njërin nga shembujt më të mëdhenj në shkrim, atë që tregon për dy njerëz që mëkatuan njësoj dhe mëkatuan rreth të njëjtës kohë brenda 3 apo 4 ditëve. Dhe mëkatet e tyre ishin njësoj në sytë e Perëndisë. Njëri u restaurua dhe u përdor fuqishëm nga Perëndia, kurse tjetri krejo vetvrasje. Dhe ndryshimi, njëri besonte se nuk është kurrë vonë me Perëndin dhe nuk është kurrë vonë që dikush të falet, të restaurohet dhe të përdoret nga Perëndia, kurse tjetri qau me hidhërim dhe pasaj në fund ai shkon e kryen vetvrasje. Unë po flasë sigurisht për Pjetrin dhe për Judin Iskariotin. Ata të dy e mohuan Jezusin. Ata të dy njësoj e tradhëtuan mikun e tyre shpëtimtarin Jezusin. Ata të dy njësoj mëkatuan ndaj Perëndisë. Por mëkati e bëri Judën që të thoshte është shumë vonë për mua. Por ky mëkat nuk ishte më i madh se mëkati i Pjetrit kur e mohoi Zotin e tij. Ndryshimi ishte se Juda besonte se ishte shumë vonë për të dhe prandaj ai vrau veten. Por Pjetri besonte në fuqinë e faljes dhe të hirit dhe të fuqisë së Perëndisë për ta restauruar atë dhe për të përdorur të rënët. Perëndia me mjeshtëri i përdor mëkatarët e penduar. Kjo është arsyeja që në letrën e parë vëmë re se Pjetri përqendrohet më shumë tek fjala shpresë. Shpresa. E shohim atë të përsëritet shumë shpesh. Të dashur, ne adhurojmë Perëndin e shpresës. Dhe për këtë arsye Pjetri në atë letër të parë në kapitullin 1, 3 dhe 4 thotë se shpresa jon është e themeluar në vetë Krishtin dhe ringjallja e tij garanton trashëgiminë tonë. Tek 1 Pjetri 1, 13 dhe 14 ai tha se shpresa jon nuk rresht kurrë, nuk është e përkohshme, nuk është sipas rastit, por në vazhdimsi çdo ditë dhe çdo natë. Tek 1 Pjetri 1, 21 ai tha se shpresa jon është aq e sigurt sa vet Krishti, dhe tek 1 Pjetrit 3:15 ai tha se shpresa është dëshmia jonë më e madhe për botën. Në fakt është mbrojtja më e mirë që mund t'i bëjmë ungjillit në botë. Sot un po filloj një seri të re mesazhesh nga 2 Pjetrit dhe po e titulloj nuk është kurrë vonë. Për një arsye që do të bëhet e qartë ndërsa e shtjelloj këtë seri. Por thjesht po ju a prezantoj sot. Në fakt, ndërsa filloj të studioj pasazhin sërish dhe të shoh me sy të rifreskuar, jam i bindur se është shkruar për ditët tona. Sot, miqtë mi të dashur, ju e dini këtë dhe unë e di këtë, kjo aftësi dalluese. Aftësia dalluese e atyre që shkojnë në kish, aftësi dalluese, dhe nga ata që janë zgjedhur, mungon aq shumë sa ndonjëherë është dekurajuese. Dëshpërimi dhe letargjia nga ana e shumë kishave që refuzojnë të ngrihen dhe të fuqizohen është e mjaftueshme për të dekurajuar ndonjëherë. Qëndrimi e po është shumë vonë, nuk mund të bëjmë asgjë për këtë, po pushton shoqërinë tonë, po pushton kishat tona. Është koha që njerëzit e Perëndisë të ngrihen, të flasin dhe të qëndrojnë për të vërtetën e ungjillit. Një nga gjërat që vini re është se këtu përdoret fjala greke dulos dhe jo fjalë tjetër për një arsye. Shumë njerëz e kalojnë përciptas dhe nuk i kushtojnë vëmendje të mjaftueshme, por për Pjetrin kjo është fjalë shumë e rëndësishme. Pjetri po thot, hej, nuk kam turp ta quaj Jezusin mikun tim. Jo. Ai nuk e tha, nuk kam turp të them se unë jam ndjekës i Jezusit. Jo. Ose ai nuk ka turp
të thot, hej, unë isha krye apostull, isha krye dishepulli I Jezusit. Jo, ai nuk ka fare turp, kur e quajnë sklav I Jezusit. A mund të thoni me mua, sklav I Jezusit. Dhe ai e zgjedh këtë fjalë qëllimisht. Do shta mendja e ti kthehet pas tek sklavërit, të cilët punonin në shtëpinë e krye priftit, shërbëtori, sklavit, të cilit ai ja mohoi Jezusin tre herë. Sklavi I Jezusit, unë jam një shërbëtor, unë jam shërbëtori I Jezusit. Pjetri, që I jamohoi shpëtimtarin dhe Zotin dhe mikun e ti, Jezusin, një sklaveje, tani po thot, unë jam krenar të quaj veten sklav, një sklav të Jezusit. Pse është kjo kaq e rëndësishme? Përse po zgjatëm këtu? Më dëgjoni, Ja që do të thot fjala sklav, dulos, nuk është një titull që ja vini vetës. Por një dulos I Jezusit do të thot se jam plotësisht I zotëruar dhe I udhëzuar nga Jezusit. Jam plotësisht pron e Jezusit. Jam plotësisht në dispozicion të Jezusit. Se unë kam një bindje të padiskutueshme nda Jezusit. Dhe se jam vazhdimisht pavarësisht punës që bëj për të jetuar, unë jam në shërbim të Jezusit. Jo vetëm kaq, por ai tha, jam gjithashtu I dërguari. Nuk kam ardhur këtu me autoritetin tim, nuk kam ardhur nga që mendoj se është gjë e mirë, nuk kam ardhur nga që është punë fitimprurëse. U dërgova, jam një apostull, unë jam I dërguar. Dhe të dashur, kjo është shumë e rëndësishme, tek çdo drejtues në jetën e krishterë, është shumë e rëndësishme. Drejtimi është të shërbejmë planit të Jezusit, jo tonit, jo të kishës, jo të denominacionit. Udhëheqja është në shërbim të planit të Jezusit, jo planit ton. Udhëheqja në shërbim të Jezusit është të vëmë fjallën e Jezusit mbi fjallën e njeriut. Kjo gjë jo gjithmonë kuptohej nga Pjetri vetë. Ky jo gjithmonë ishte qëndrimi I Simonit të vjetër për para se I të bëhej Pjetër. Ky ishte qëndrimi I Simonit që ishte I ndryshëm nga qëndrimi I Pjetrit të ri. Ja një fakt, më dëgjoni me shumë kujdes, ju lutem. Në momentin kur pranoni Jezus Krishtin dhe në momentin që rrëfeni mëkatet tuaja dhe në momentin që merrni faljen e ti dhe jetën dhe shpëtimin e ti të përjetëshëm, në momentin kur të keni veten tuaj të vjetër dhe atë të re, siç thotë Galatasve jeni në gjendje lufte. Fryma lufton kundër mishit dhe mishi lufton kundër frymës. Kjo është strategjia e frymës së shenjtë, që këtu është duke folur përmes Pjetrit. Në këtë letër, në të dy letrat e tij, në të gjitha shkrimet, por këtu bëhet edhe më e qartë dhe ja strategjia. Është diçka e thjeshtë që shumë nga ju do ta kuptojnë. Mbrojtja më e mirë është një, çfarë është? Zoti ju bekoft. Ma zbukurua ditën. Këtu shqetësimi më I madhi Pjetrit. Kur ai kupton se kjo është fjala e fundit që ai po u shkruan besimtarëve. Është që besimtarët të mos jenë të mashtruar. Që njerëzit e Perëndisë të mos jenë të mashtruar. Ja, se çfarë dëshiron të bëj, ai dëshiron të shpjegoj se zotërimi prej tyre, I fuqisë së Perëndisë përmes frymës së Perëndisë është I padiskutueshëm. Dhe kur ata pranojnë Jezus Krishtin, ata marrin gjithçka. Fuqia e tyre e padiskutueshme për të qenë sulmues. Është dhuratë e Perëndisë. Si sulmues I vjes së parë, ai po përpiqet të na mbrojë të gjithëve ne që vim pas tij, si duke na thënë se Jezusi na dha jo vetëm shpëtimin dhe jetën e përjetshme, por na dha gjithashtu edhe drejtsinë e tij, jo tonën. Bibla thotë se për Perëndin në sytë e tij vetë drejtësia është si një rrecë ndotur. Kështu askush nuk mund të thot. Askush nuk mund të thot kur, oh, është shumë vonë për mua. Në asnjë pikë të jetës së tij të krishterë, qoftë I ri apo I vjetër, nuk ka asnjë ndryshim. Askur s'mund të thot, është shumë vonë për mua. Krishti na dha edhe hirin, edhe paqen. Përse e bëri këtë? Që të vazhdoj të na transformoj
çdo ditë të vetme drejt ngjashmërisë me Jezus Krishtin. Duke qenë se fuqia e tij hyjnore na dhuroi të gjitha gjërat sa shumë Na dhuroj të gjitha gjërat që i takojnë jetës dhe perëndishmërisë me anë të njohjes së tij që na thirri me lavdin dhe virtytin e tij. Çfarë ka ndodhur në jetën tuaj? Në javën e fundit, në dy javë, në çarekun e vitit, mendoni vetë, sido që funksionon për ju. Çka ka ndodhur në jetën tuaj që nuk mund të kishte ndodhur po të mos kishte qenë fryma e shenjtë? Ju lutem, përgjigjuni vet pyetjes, po e riformuloj. Si jeni të rrequr nga fuqia hyjnore që tashmë keni marrë? Më kuptoni drejt, ju lutem, është e rëndësishme marrja e kësaj fuqie hyjnore kur ju pranoni Krishtin, është e padiskutueshme, është e padiskutueshme. Lexojeni vargun përsëri, po ju lexoj një përkthim pak më ndryshe. Fuqia e tij hyjnore na ka dhënë të gjitha gjërat, sa shumë? Të gjitha! Që i takojnë jetës. Ndë njëherë dhe që njerës kur lutën që thonë, o, Perëndina, jep më shumë fuqi, tani prit një minutë, unë dua ta ndalë takimin e lutjes. A i tashmë na e ka dhënë gjithë fuqinë e nevojshme. Problemi nuk është se a i nuk na e ka dhënë fuqinë, problemi është se nes po e përvetsojmë fuqinë që a i na ka dhënë. Vargu 4 na thot se si ta përvetsojmë këtë fuqi hyjnore. E di se ka disa njerëz që në fakt mendojnë se Perëndia deri diku është dorë shtrënguar me hirin që na jep dhe me fuqinë që na jep dhe është pak kopracë dhe se na jep fare pak dhe pastaj kërkojmë pak më shumë dhe ai na jep më shumë. Jo, fjala e Perëndisë thot se ai na dha gjithçka. Fjala e çmueshme do të thotë që jo vetëm kushton, nuk ka të paguar. Është e çmuar, por edhe se ai na e ka dhënë me bujari të pamas. Prandaj edhe ata që thonë është shumë vonë për mua, janë duke fyer premtimet e Perëndisë, po e ofendojnë fjalën e tij, po ofendojnë dhuratat e Perëndisë. Dhe fjala e çmueshme përsëri këtu është një nga fjalët më të preferuara të apostullit Pjetër, ashtu siç fjala shpresë është e preferuar në letrën e parë, këtu në letrën e dytë fjala e çmueshme është shumë e rëndësishme për të, është shumë e veçantë për të. Ai na flet për gjakun e çmueshëm të Jezusit, ai na flet për besimin e çmueshëm që Jezusi na ka dhënë, ai na flet për premtimet e çmueshme që ne kemi në Jezusin. Dhe Pjetri ndoshta po mendon për atë kohë kur Jezusi tha, është më mirë për ju që unë të shkoj tek Ati, sepse kur unë të shkoj tek Ati, do t'ju dërgoj frymën e shenjtë. Dhe në ditën e Pentakostit pikërisht në kohë, Perëndia derdhi frymën e tij të shenjtë dhe i ka banuar brenda besimtarve që nga ajo kohë. Amen, amen, amen. Ne jemi pjesëmarrës në natyrën hyjnore të Krishtit, sepse fryma e shenjtë erdhi në ne, dhe ne i përvetsojmë ato premtime dhe e dim se jemi bërë pjesëmarrës përmes frymës që banon në ne, në natyrën hyjnore të Krishtit. Kur fryma e Perëndisë na zotron ne, pyetja është, mendoj se kur ka qenë hera e fundit që ju në fakt i keni përvetsuar bekimet dhe fuqinë që Perëndia ju ka dhënë? Vargje 3 dhe 4 le t'i shohim përsëri së bashku. Tani ja një përkthim i Josefit që shpresoj t'ju ndihmoj. Ja cila është pjesa e parë e vargut 3. Ju lutem kuptoni fuqinë hyjnore që ju është dhënë juve, përvetsojeni atë. Pali e thot kështu tek Efesianëve 3 vargu 20. Tani ati që si pas fuqis që vepronë në mund të bëj jashtë mase, më tepër nga sa kërkojmë e mendojmë. Ja ku e thot, jeni gati. Si pas fuqis që vepronë në ne, ku vepronë ajo? Në ne. E kemi atë. Perëndia e pa i si besimtarin me fuqin e ti frymore, që është për te i fjaleve dhe kjo përsëritet për gjatë shkrimeve. Tani, kur dikush thot, e po, unë nuk po jetoj në atë fuqi, po ju a them pse. Ajo që ndodh,
është se ne zgjedhim ta distancojmë veten tonë nga fuqia e Perëndisë. Si? Duke jetuar vazhdimisht në mëkat dhe duke e arsyetuar atë mëkat. Ne nuk e ndajmë veten nga Krishti sepse asgjë nuk na ndan nga dashuria e tij, por ne e ndajmë veten tonë nga ajo fuqi. Në vend që ta përvetësojmë atë, ne e ndajmë veten tonë prej saj. Disa njerëz se përdorin fuqinë e Perëndisë, se përvetësojnë atë për shkak të mosbindjes me qëllim ndaj fjalës së Perëndisë. Nuk ka të bëjë me faktin që Perëndia na e ka dhënë neve atë. Por të dashur, e gjitha kjo e zvoglon faktin që ai na e ka dhënë neve. Fjala dhuroj që ai na e ka dhuruar atë. Dhuroj është në kohën e kryer. Çdo të thotë kjo? Do të thotë se ai na e dha në të kaluarën kur ne pranuam Krishtin, kur ne shkuam tek ai me besim dhe morëm faljen e tij dhe jetën e përjetshme, por rezultati i mëpasshëm i asaj dhurate vazhdon për ditë e për ditë e për ditë derisa të shkojmë në qiell. Dhuratat e Perëndisë janë të përhershme. Dhurata e shpëtimit nga Perëndia është e përhershme. Dhurata e shfaqësimit nga Perëndia përmes besimit është e përhershme. Dhurata e pajtimit nga Perëndia është e përhershme. Dhurata e shpengimit nga Perëndia është e përhershme. Dhurata e hirit nga Perëndia është e përhershme. Por besimtari që vazhdimisht jeton sikur është mposhtur, po e bën këtë. Çfarë po bën ai? Po e bën këtë. Në vend që të mësojë se si ta përvetësoj fuqinë që i është dhënë atij, ai mendon, "Ah, ajo që mua më nevojitet është një përvojë e re." A keni takuar një njerëz të tillë? Unë duhet të shkoj më lart frymërisht. Ajo që më nevojitet është një zbulesë personale. Ajo që më nevojitet është një jetë më e thellë. Ajo që më nevojitet është ta çoj veten time në një vend kur të jem lart emocionalisht. Dhe kjo do të më ndihmoj. Kështu pra, përpara se të dilni e kërkoni për këtë, çfarë do të qoftë ajo, gjunjëzohuni përpara premtimeve të Perëndisë. Gjunjëzohuni përpara premtimeve të Perëndisë. Filloni të përvetësoni atë që ju tashmë e keni. Filloni të veproni sepse tashmë e keni. Filloni ta përdorni atë bekim që ai ju ka dhënë. Më dëgjoni me vëmendje. Ja përse si besimtar ne duhet të ndihemi përjetësisht të sigurt. Përjetësisht të sigurt, me qëra fjala, herës tjetër në një mesazh do të flas për sigurinë e përjetshme të besimtarit dhe shpresoj që ju jo vetëm do ta dëgjoni, por do t'i thoni edhe dikujt tjetër që ka nevojë ta dëgjojë. Siguria e përjetshme e besimtarit ka një rëndësi jetësore sepse kjo është ajo që na bën të ecim dhe të jetojmë dhe të punojmë si fëmijët e tij, jo si skllëvërit e tij. Por Perëndia na dha jo vetëm fuqinë e tij hyjnore, por së dyti na dha edhe premtimet e tij hyjnore. Ai tashmë tha të gjitha në vargun më sipër dhe të gjitha është për të gjithë gjërat. Edhe premtimet hyjnore janë të gjitha tona. Ai na i ka dhuruar ose ai na i ka falur ose ai na ka pajisur me të gjitha premtimet e çmueshme të tij. Zoti na pajis me të gjitha këto bekime të pabesueshme edhe me premtime. Kështu që ne të bëhemi pjesëmarrës në natyrën hyjnore. Jezusi erdhi në tokë që të mund të na merrte në qiell. Jezusi mori një trajt njerëzore që të mund të fuste në ne natyrën e tij hyjnore. Jezusi vdiq që ne të jetojmë përgjithmonë. Dëgjoni, Pjetri po luftonte mësimet e rreme, mësimet heretike që po hyni fshehtasi në kish. Disa nga gjërat që i shohim në shumë kisha kryesore madje edhe në disa kisha ungjillore sot, duke qenë se shumë nga misticizmi i lindjes ka hyrë fshehtasi në shumë kisha të krishtera sot, që e vën theksin të rëndësia e arritjeve të njohurive supernatyrore. Dhe Pjetri po thotë se kur ju të keni rilindur, i keni të gjitha, jetoni si të tillë. Ju keni çdo gjë që ju duhet për jetën edhe për perëndishmërinë. Ju keni sa keni? Të gjitha. Dhe kështu, miqtë e mi të dashur, në çastin që e shihni veten të bjerë në dëshpërim, në çastin që e shihni veten
të brengoset e të rishtohet në atë qast, ju thoni, oh, shumë vonë tani, është shumë vonë për mua. Kujtoni premtimet e çmueshme, premtimet e çmueshme. Fjalët e urta 13-12 thonë, pritja e zgjatur e likshton zemrën. Por dëshira e plotësuar është një dru jetës. Të jetosh një jetë të kryshterë fitimtare, të realizosh gjëra të mëdha e të fuqishme për Perëndin në jetën tënde, të arrish fitore mbi çfarëdo lloj gjëje që të shqetëson, të kapërcesh çfarëdo tundimi që të del përpara, do të jesh në gjendje ta bësh sepse ti e di që jo vetëm ke marrë besimin nga Perëndia, por ke marrë gjithashtu edhe drejtsinë e Jezus Krishtit. Sepse Jezusi na dha çfarë? Çfarë na dha? Të gjitha. Të gjitha. Por mund të jetë dikush këtu sot që nuk ja ka dhënë ende jetën Jezusit, si ja ka dorëzuar jetën Krishtit, dhe ai nuk e di se për çfarë po flas, çfarë është kjo fitore për të cilën po flet unë, po jetoj në dëshpërim. Mirë, sot ju mund t'ja jepni jetën e tij dhe mund të thoni Zoti Jezus Krisht, ti vdiqe në kryq, të më shpëtoje mua, fal mi mëkatet, fajin dhe turpin.